Unë nuk do të bëja kur diçka, as për hir të një loje, as për hir të një pakti të mirë, as për hir të një qëllimi që është pafund edhe pakurë. Jo, kuptoj, thjesht ideja është a je e dashuruar. Po jam e dashuruar, as duket. Kjo është e bukura. Unë pranova gjithçka të mundshme dhe dola. Besoj se në fakt nuk e di të saktisht e momenti, po nuk duket se ishte shumë momenti që unë ndilja. Po jam e lumtur që po veproj në një formë tjetër me gjysmën time tjetër atje brenda. E kuptoj. Për sa i përket familjarëve të Meritonit, nuk e di nëse ke komunikuar tani që ke dalë, sepse vllai Meritonit ka qenë te brenda shtëpisë, nuk ka pranuar se të takoj dhe nuk e di se si e ndjen ti. Tani po duhet vetja sigurisht në shtëpi akoma me këtë pyetje. Çka? Ne post Big Brother jemi kështu që. Po post Big Brother. Çfarë ndodh atje kalon prapë këtu. I bëjmë një skip kështu të shpejt kësaj. Ina dhe Ronaldo. Kam vetëm pak kohë që s'po ambientojmë dot edhe di kush është gjëja ju për të gjithë raportin Ilnisa meriton në situatat brenda. Shumë shkurt për mua Ilnisa Golli është një prej lojtareve më interesante që ka pasur ndonjëherë Big Brotheri, të paktën 3 vitet e fundit. Se e them këtë, Big Brother Enxhi nuk është vetëm një format argëtues, por është një format që ndër vite ka thyer mite, siç ka thyer mite Endira Adelaida Xhumani, siç ka thyer mite Klodi Big Brotherit ku asa kohë njerëzit protestonin në lojë dhe sot njerëzit e atij komuniteti janë shumë të pranueshëm në shoqëri. Ilnisa Golli këtë vit thyu një mit shumë të rëndësishëm, që po, nënat e divorcuara me një vajzë mund të dashurohet me ideal po edhe 10 vite më të vogël dhe po mund të bëj seks ashtu i do shefi. Në fund të ditës nuk po të pyet sa ke bërë. Po si ta mundësisht do me të gjë pyetja pra. Jo, nuk po të pyet sa ke bërë, por për mua është shumë e turpshme që një mashkull nuk gjykohet kur lidhet me një vajzë më të vogël dhe nëse ai bën seks, por një femër gjykohet. Ashtu siç bëjnë dhe komentuesit në fshatrat apo në lagjet ku jetojnë, ashtu mund të bëjë dhe njëri seks në Big Brother. Por mos ma je përgjigjen, nuk më intereson. Unë nuk shkoj aty, nuk jam gazetar cinik. Do të thënë në kap pjesë që ndjesh vërtet e keqardhur, është ky modeli i referimit edhe nga Egla, e cila u shfaq. Po Egla ishte xheloze me shpirtin e Egla, vdes me Meritonin, ti nuk e ke marrë. Mënyra si Egla përkat Meritonin tek Vaska është dashuruar seksualisht dhe ajo e dashuruar. Po, me gjithë fizikun e Meritonit. Dhe vajzat e shtëpisë u bën xheloze sepse ti kishe pranë vetes djalin më seksi të asaj shtëpie. Siç bën dhe xheloze vajzat e reja që komentojnë në Instagram se ti po ashtu kishe pranë vetes djalin më seksi të asaj shtëpie. Sa shpeshje për mua është djali më seksi. Po më qenë se jemi në këto ujëra, bravo për shije. Ilnisa, shpeshherë po themi e ndjerë dhe pakës xheloze kur vajzat i afroheshin Meritonit. Ndoshta Rikja apo Sara K. Mendon që për shembull po prit tani se ka të tjera. Enxhi, come on. No. Nëse hyn ndonjë vajzë tjetër aty bukuroshe dhe simpatike, patike, do bëhesh xheloze apo ti je shumë e sigurt për ndjenjat e Meritonit kundrejt teje? Unë jam një njerëz që nuk e di se pse mundet tim të lexuar kështu normalisht. Tani këta janë komente që bëjnë. Normalisht patyshim, po i marrim ti tani një pamera. Ko kemi? Kemi kohë. Kemi sa të duash ke kohë tur. Normalisht që me dikë që do apo nuk do xhelozia është një ndjenjë që të vjen në mënyrë organike. Nuk e kam. Po ju ishit shumë të fortë, po. Ne jemi shumë të lidhur. Dhe kjo është e çuditshme. Kjo lidhja. Dhe nëse mund të kem reaguar apo mund të kem thënë ndonjë fjalë më tepër, e kam bërë se e kam parë Meritonin jo siç po shoh tani Ronaldon përballë, po siç po shoh zonjat e nderuara atje, pra gjithmonë më larg. Dhe gjithmonë më larg dhe gjithmonë më larg. Pastaj këto ngacmimet e vogla mua m'pëlqejnë. Dhe është bukur kur ty ta gjuajn atë që ke ngra. Gjatë të vogla, po ka patur komente Ilnisa që të kanë konsideruar ty si mamaja e Meritonit në sensin se si e qasur ti shpeshherë me të, ndonjëherë duket dhe sikur ka qenë Meritoni ai që ndoshta i shtyr prej teje ka bërë betejat e tua. Tani si e komenton ti këtë? Po kur të dalë Egla do ta pyesim. Jo, shiko, e them se po e përsëris për disa të njerëzve. Kto janë gjëra që te njerëzit i shkruan dhe do duhet që meqense jemi fan club për hir të njerëzve të sqarojnë. Po, nëse do ta shtjellojmë pak më tepër që mos mbetemi te një përgjigje kështu e shpejtë edhe e varfër. Kthehemi tek ai modeli gruas shqiptare. Ajo pak a shumë që tha Ronaldo, po ta nënvizojmë edhe të rrotullojmë në tjera
në një qasje tjetër, është e çuditshme se si ti, apo kjo grua, gjithjetën e ka dashur shumë lirin. Unë, po ta kthej në anën time individuale, unë jam rritur në një liri të plot, kam punuar dhe bërë televizion në një liri të plot, ju e dini, për mes dokumentareve, dhe kjo liri e madhe të shtyp ndjenjen dhe gruan është absurde. Dhe pse po e them të shtyp? Sepse shtypja parë vjen nga gruaja dhe gratë atje brenda, duke futur dhe të shigjetuar me këtë diferencën e moshës që 8 vite janë, dhe 8 vite unë nuk mendoj se janë 8 shekuj, apo janë 80 vite diferencë. Dhe në këtë mënyrë, dhe seriozisht, dhe në këtë mënyrë, gratë sulmojnë këtë ndjenjë, e cila është më e bukura në botë, duke ju referuar këtij 8 vjeçari dhe duke e mbyllur veten në këtë petkun e një xhelozie dhe absurditeti, është fatale, është fundi. Kështu do të rritemi ne si shoqëri? Pa liri, sa vite është shtypur dhe dhunuar Ilnisa, kjo grua? Jo, seriozisht. Në një intervistë ekskluzive që mamaja jote ka patur për fan klubin. Mami. Zonja Moza, për sa i përket raportit tënd me Meritonin, ka thënë që e shoh më së shumti në kuadër të lojës. Shiko, mami im është labe dhe këtyre gjelebreve zakonisht... Së të ka thënë asgjë? Jo. Jo. Se ishte kritikuse kështu? Jo, është zonja Moza, më rëndetë. Shiko, ajo është një grua që, do më thënë, unë në momentin që e pash, ashtu, duke pikturuar për qefin e saj, dhe duke si e sertë në fillim, po... Unë nuk do t'isha kjo që jam, që nuk do të edukohesha nga një grua, si zonja Moza, e cia mos t'arrojmë është dhe lave për më tepër, dhe fjallët i ka në dy sense gjithmonë. Mendojnë që do t'a ndryshoj mendimin për raportin të në Meritonin, do shta do t'a shoj ndryshe? Ajo më nje dhe ajo e di që në gjdo hap që unë e hedhë, unë bështetjen e saj e kam të plantë. Dhe... Ka një për t'ju rikësirë lojës. Dhe ato që ka ti ke bërë për të shqipis. Jo, unë e kam puse, unë e moderatore, do të rritë këtë emision, unë e kam qërë bërë. Jo, me qefe dhe isha ullu, e që kam kryqe, këshim për mua, vetën a vashë pos mundër. Ta një përsa e përket lojës. Jam zgjuar, dhe e di, jam lërë parë më banjo, zotë. Në basë më në fundë, dhe? Je lërë atë. Ke patur miq brenda shtëpis? Kam pasur gjithçka në një person. Ato kam pasur mikun më të madh, të dashurin e jetës, vllajin, njeriu më të afërt, Meritonin.